Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. E fejuara e shpat kasapit, Selvie Jao, ka qenë ftuar në një emision përmes një lidhje Skype, dhe ndër të tjera, ajo ka treguar se ka argjëruar gjithë muajin bashkë me këngëtarin e njohur dhe zbuloi lutjen e tyre primare. Unë jam e përgjithshme në lutje, lutën për ata që dua, për lutje që të kenë fëmijë, e kam lutjen më primare nëse do Zoti. Është shprehur Selvia duke na zbuluar kështu planet për fëmijë. Kujtojmë se pak kohë më parë, çifti i famshëm është të shprehur se do të donin që të bëni një dasmë në pranverë, por për shkak të pandemisë së koronavirusit e kanë shtyrë për një moment të dytë, në verë ose në vjeshtë.